numër 1 kam. A bin tjetër. Okej, më falni. Me zëvendësime fillon pjesën e dytë, skuadra e Ferronikelit inkuadrohet në lojë. Në vend të Armend Kryeziut, lojtari me numër 17. Zero me zero pjesa parë, Malisheva, Ferronikeli ishte me rast të artë për të shënuar nga penaltia. Topi parë këtu për skuadrën mysafire, kanë ndryshuar kushtet e terrenit dhe moti pas fillimit të shiut. Por e shpresojmë që nuk do ta pengoj takimin e rasti mirë për Nxhikin. Rast për të shënuar golin e përstisë edhe njerë skuadra vendase me Etnik Brutin. Qemi sistimin, Nxhiki, i rëzuar, shumë afër 16 metrëshit, mundësi këtu.
Që e mundësi këtu, goditje, është nër mur, nuk kalon, as e dyta. 2 hera godsakt muri Feronikelit, të hekur tjera ta. Është dëmtuar në proces. E po vuan Alind Maloku. Arrit të ngrihet në këmbë. Alind Maloku. Numri 17 lojtare që u inkuadruan nuk e kisha pjesë të procesit. Është Sokol Kiçina, pjesëtar i skuadrës së Feronikelit. Terzi, topi fituar përpara nga Aliu, goditja. Medalja për tjerët në fund që nuk lejon as këndore të ketë. Arrin shpëtoi portieri Marvin Brozi, pritet mira në pjesën e parë nga ana e tij. Stepanenko. Kjo është dalje mirë. Çoj mundsin këtu. Nga forsia, gjuajtja e Suhejl Muharrem shkon jashtë. Minuta e 50 e takimit, rasti i artë për skuadrën e Feronikelit. Nuk arrin topin Zekolli, lojtari që e pat penaltin në pjesën e parë, mbrojtësi Krahut. Ngjigi e merr topin, 23 vjeçari nga Kameruni. Ngjigi, mundësi për goditje, pasimi është Aliu. Aliu brenda zonës provon ta gjejë Veliun. Zekolli. I hapët Terzi, topi prapa, Stepanenko. Terzi. Qenë këtë diagonale, mjaftë mirë të Suhejl Muharrem, super raspat. 5 minuta në pjesën e dytë, Muharrem edhe njerë matët nga distanca, goditja ti devijohet në fund, në këndore nga mbrojtësi Gjaka.
Krosimin në shtyllën e parë. Mirë tenton ta vazhdoj aksionin Stepanenko. Maloku, mundësia në qendër për Sokol Kiqinën. Dymdhjetë pika qenë dallimi mes Dritës dhe Ballkanit, në vendi parë dhe vendi dytë Malisheva do të luajë në Evropë në kualifikime për Ligën e Konferencës. Për ta 49 pikë në tuat fitoria, sepse Ferizaj nga lufta për mbjetesë ka arritur që të ofrohet në pikë të njëjta, vetëm golaverazhi është më i dobët, 7 gola është dallimi më i dobët i Ferizajit se sa i Malishevës. Edhe Gjilani nuk është larg, vetëm me 3 pikë dallim, ndërsa në fund Feronikeli 15 pikë, Suareka 36 dhe Llapi 41 pikë. Llapi Dugaxhini ndoshta do të duelojnë deri në fund në këto ndeshja të mbetura për të parë se kush do të bie përmes barazhit e kush do të çndrojë. Gjigi. Terzi. Topi drejt Qorrit. Edhe më i mirë aksioni Zekollit. Zekolli kalon përpara këndore, do tjetë për Feronikelin. Papa Stepanenko. Krosimi në afërsi këtu, largohet topi në fund nga Xhaka. Që e pasimi Ndal Veliu. Edhe njerë Veliu. Terzi. Shumë i lartë i parritshëm. Do të bëhet zëvendësim te skuadra vendase në lojë do të inkuadrohet Veselimaj. Fushën e lë. Matthew. Është zëvendësuar Matthew Ndjigi në vend të tij Veselimaj. Bëhet gati edhe zëvendësimi Lavdim Zymberi te skuadra e Feronikelit.
Rivënje me duar. Nuk del skema përgatitur. Hasan Hyseni dhe Lavdim Zymeri, dy lojtarë që do të inkuadrohen në formacionin e Feronikelit. Qojmë zëvendësimet. Do të inkuadrohen Lavdim Zymeri dhe Hasan Hyseni në vend të Jevlini Terzi. Agon Gjaka, Arbër Prekazi, Pira. Topi drejt qendrës, Këndore. Krosimi në zonë. Pira. Edhe një top drejt qendrës, është ndalur mirë, mundësi nga plani i dytë, vjen goditja fuqishme, pritje e madhe nga Marvin Brozi. Veselima e inkuadruar para pak minutash, provon fuqishëm me këtë goditje. Me ndërprerje ka tentuar shpesh Feronikeli, tani po provojnë edhe vendasit. Marvin Brozi ka lënë në bank rezervë, jo rastisht sot Simone Moshin, trajneri. Paraqitje shumë e mirë me pritje të Marvin Brozit në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë. Që e mundësin, goditje nga distanca, çfarë trajektore rrezikshme po shkon të drejt portës. Shumë raste për të ardhur deri te një gol, e ndoshta do të jetë shumë special gol i shënuar për ta bërë dallimin në këtë sfidë. Feronikeli që mund t'i prish punë Malishevës për futbollin e
Ligës së Konferencës. Pira. Prapa te Prekazi. Gjaka. Limaj. Vese Limaj në krahët e Bushaj. Më aktivisht në minutat e para. Veliu. Topi në krah këtu. Aliu drejt zonës, Aliu i mirë është pasimi, nuk e kontrollon dot Veliu. Ndoshta do duhet ishin në rolet e kundërta, do të ishte punë më e lehtë për sulmuesin Aliu. Këtu ishte pasimi, prekja e parë më pas kontrolli me Sup. A do të kemi gol tani, Altin Aliu, ndërhyrje sakt, ndërhyrje në top nga Halili. Topi drejt zonës, mundësi për goditje. Qëjmë tani me rrotullim Gjuan. Provon fatin sulmuesi Hasan Hyseni. Qëjmë krosimi. Në shtullën e parë si gjithmonë, vjen mundësia nga plani dytë Hasan Hyseni. Pira. Bruti. Nga distanca e fuqishme goditja e Gjakës. Edhe njerë topi mbi portën e Brozit.
Krosimi në zonë, largohet me kokë. Edhe njerë insistimi për para që nga inkuadrimi në lojë, Veselima i duke shumë i rrezikshëm, e largon topin. Në fund Musa. Dalje e mire për tjerit. Brozi. Fatmirësisht janë ndalur të rreshtat e shiut në stadiumin Liman Gegaj. Kthehet topi te Eli Ravdyli, shumë pak raste për të intervenuar Ravdyli për post në pjesën e parë kur testu nga penaltia, e këtu është rasti këtu. Etnik Bruti ka kaluar dhe për tjerin nga plani dytë, vjen goditja. Pra Von Aliu, mirë po ndalet në fund, arrin disi të reagojë mbrojtja e Feronikelit. Këtu ishte Bruti, duel, 1-1 me portierin Brozi. Edhe çfarë është bërë nga tereni, artificial me copza, gome. Ne kemi një situatë për karton të verdh, apo çfarë? Në këmbë për herë të parë. Trajneri Malishevës, Bekim Isufi. Bushaj. Për para krosimi i ulët dhe më në fund vjen goli. Vjen goli, shënojnë vendasit me Valmir Berishën. 1-0 Malisheva për para. Ky është goli i hapit ma drejt futbollit evropian. Në vendi tret për ta do t'jetë më i sigurt. Me këtë e përsi, me këta fitore të mundshme. Minuta 72 qënon Valmir Berisha. Ishte hera parë që tentoj në këtë formë Malisheva të shkoj në krah dhe me krosim të ult të gjej sulmuesin. Ja ku është duke u shmangur Halilit dhe Stepanenkos. Valmir Berisha në sinkron tjesht zakonshëm me asistuesin që është Aliu. Do të analizohet për pozicionin e tij për hapin e parë, nëse është offside apo jo.
Gjaka dhe Prekazi çfarë janë duke diskutuar me gjyqtaren Valun Bajgora. Do të largohen, të lejojnë gjyqtaren të kryej punën e tij. Donard Vitia po insiston. Këtu është momenti i pasimit, duhet të jetë në një kënd më mirë për të përcaktuar në gjithë stadiumi thret gol. Mirë po, këtu është në pyetje forenzika e varit me gjyqtarin që është në dhomën e varit, Mervan Bejtullau, asistentin e tij Besnik Murina. Dhe goli qëndron. Goli është i rregullt. Mundësi e mirë drejt minutave në vazhdim për Malishevën, ndërkohë bëhet zëvendësimi radhës te skuadra mysafire. Maloku largohet në vend të tij Demiri. Qorri, prapat e Zekolli. Këtu ishte momenti, kombinimet Pira Aliu dhe goli shënuar nga Valmir Berisha. Topi nga distanca, nuk është afër cakut. Qep diagonalen. Musa. Suheil. Musa. Qa raste patlima e me të inkadruar goditje nga distanca. Në duke që ka qenë lëvizje e dur e trajnerit Bekim Isufi.
Stepanenko. Ndërhyrje pa rregull. Valeri Stepanenko. Mund të ketë forcë Feronikeli, skuadra fundit në tabel, të blokoj Malishevën në terrenin e tyre. Granit Musa. Demiri. Ndërhyrje saktë e mirë në top nga Donard Vitia. Gjyqtari do të tregoj karton të verdh. Gati për tyrë në lojë. Ken Chukange. Suel Muharrem është larguar në vend të tij. Ken është në lojë. Edhe një Limaj. Halili. Valeri Stepanenko. Zekolli, ai që pas shans shkëlqyer nga penaltia në pjesën e parë.
Stepanenko. Qëjmë krosimi drejt zonës. Nuk ka nevoj fare ta prek topin. Ilir Avdyli. Gjylani. Dalë për para sa Emil lëvizja. Vesel Limaj të topi. Limaj, krosimi në zonë. Rënditja jo e mirë. Eger. Pas se mundësie ishte në pritje dhe realizatori golit të vetëm Valmir Berisha. Musa. Ken. Ndalet. E largon topin Granit Musa. Lima e merr topin nga dalë, shkon te flamuri këndit.
Ken që lirohet pak, del nga zona në pritje të ndonjë kundërsulmi për Feronikelin. 2 minuta të kohës së rregull deri në fund. Krosimi është në shtyllën e dytë, dalja e portierit, këtë herë pa sigurt. Mundsi nga plani i dytë, goditja është e egër nga Bruti. Lartë është flamuri i gjyqtarit. Qep krosimin, goditja me kokë. Edhe njerë thot gjyqtari. Ka patur devim. Krosimin në shtyllën e parë, nuk është larguar mirë, tani po. Edhe në lëvizje do të bëj skuadra vendase në lojë Edis Maliki do të hy. Katër minuta shtesë e para vese në fund. Ky rezultat është domethënës për Malishevën. Renditja në tabel për ta do të mbetet vendi i tretë. Vendi i parë kampioni Drita, vendi i dytë Ballkani. Edhe Malisheva në vend të tretë, Ballkani Malisheva do të jenë në kualifikime për ligën e konferencës. Në fund fare Feronikeli do të mbetet. Vetëm 3 fitore, 6 barazime këtë sezon, do të jetë humbja 25 për ta nëse nuk bëjnë diçka në këto çaste të fundit. Ferrati dhe Maliki do të hynë në këto çastet e fundit. Largohet Bruti, pjesa e parë ka qenë shumë e mirë për të.
Edhe gjysmë minuti në stadiumin Liman Gegaj, 1-0 Malisheva Feronikeli. Ndeshje pragmatike me të dyja skuadrat që ishin të kurshyera shumë. Kanë arritur të studiojnë njëra tjetrën mirë, po Malisheva me golin e Valmir Berishës duket se do të mjaftohet për fitore dhe këtu merr fund takimi. 1-0 Malisheva fiton për të mbajtur vendin e tretë në tabel në dëm të Feronikelit, e cila është skuadra fundit mirë, po nuk u paraqit si e tillë sot. Me të vërtetë duhet dhënë përshëndetjes më të mira kësaj skuadre e cila nuk pat për shkak të luftoj, mirë po edhe më të mirën në fushë. E mbyll ndeshjen Valon Bajgora, goli vetëm i shënuar është nga Valmir Berisha. Të nderuar shikues, bashkë ne ndajemi këtu për të takuar me komentimet e radhës. Mirëmbëjtje.